Dikush ka humbur, Ramushi e kërkon në Tiranë, nga Frohçupi. Të gjithë Lepojt dhe Luanët dolën nga strofka në Prishtinë, po ndihet era e tymit. Luani u nis për në Tiranë, ndërsa kafshët e vogla morën avionët, dikush në Londër, dikush në Zagreb, dikush në Ankara, ndërsa Bislimi u nis për në Paris. Bislimi, që është përqeshur deri më sot si pet i qeverisë Kosovës, doli më trimi. Ai, si nën kryeministër, i shkoi direkt turbinës së ciklonit drejt Parisit. Franca është armiku i fundit i qeverisë Kurti në Kosovë. Më parë kishte qenë armik Beogradi, e pastaj me radhë Roma, Vishegradi, Madridi, Washingtoni, Tirana, ndërsa tani është pallur armik Parisi. Edhe sikur të nisi numëroj armiq, qeveria e Kosovës do të mbetet që nga mbrëmja në mëngjes duke prur në përduar numra. Të gjithë armiqt i ka krijuar në fantazit pas vitit 2021. Tani qeveria e Kosovës ka dy simbolet vizatuara, të dyja me teknikën e vijave ose të shkopimve, simbolin e nazizmit si kryqi thyer ose simbolin e vetvendosjes me 2V. Për qeverin Kurti ka ose armiqt e egër ose miqt të ngushtë antar të VV-s. Parisi po zëvendëson Berlinin luftës së dytë botërore. Me siguri shkenca e Kurtit do të shpallë se nazizmi e kishte qendrën në Paris, jo në Berlin. Truri i fantazisë dhe i smur i kryeministrit Kosovës e akuzoi presidentin e Francës se e përkthen keq gjuhën franke kur flet për Kosovën. Më parë, kishte akuzuar Washingtonin se sekretari i shtetit i SBA është një naiv, domethënë budalla. Brukselin e kishte quajtur hileqar ndaj Kosovës. Tani Kurti i ka lëshuar të gjithë lepujt drejt kryeqyteteve të Perëndimit, jo për të bërë ndonjë punë, por për të kërkuar hesap. Besnik Bislimi në Paris do të kërkoj pse presidenti Macron gabimisht tha se regjimi i vizave për Kosovën nuk do të hapet. Më së shumti Bislimi do të kërkoj llogari pse mbreti i Francës tha se Kosova nuk mund të ketë regjim pa viza përderisa qeveria nuk e mban fjalën. Për herë të parë, qeveria Kurti reagon kaq fort ndaj cilësive të veta. Të gjithë kanë kapur Albinin, mira herë në mashtrime. Tani nuk i beson Perëndimi. Et voilà, shkroi ministre Gërvalla, duke sfiduar Francën sikur punë e madhe. Ja ku jemi. Nëse qeveria e Francës nuk i bie në gjujnë Bislimit për gabimin e saj, atëherë ndihmësi i Kurti do të shtrojë xhaketën poshtë Elizes dhe do të flejë aty derisa Macroni të dalë në dritaren e zyrës së tij dhe të kërkojë ndjes. Ndjes o Bislim, se besoja se ishe kaq i fortë sa të pushtoje pallatin e mbretit. Por të gjithë lepujt janë shpërndarë në përkopshet e kryeqyteteve të Evropës, përveç kafshës Luan që u drejtua Tiranës. Komandanti i Trimi UÇK-s, Ramush Aradinaj, tha se do të gatitet dhe të shkojë vetë armiku Edi Rama, i vetmi nga tatë Kosovës që erdhi jo për të kërkuar esap, por për të kërkuar ndihmë. Më duket se nuk kemi parë gjë akoma, zoti Rama. Në rriafër, zoti Rama, se po na mbyt mashtrimin Prishtinë. Dukej se po i thoshte se në zgavrat e kafshëve politike po vërshonte tymi e po merrte frymën. E tëra ngjan me një ditë gjuetie nga e kaluara, aty nga viti 1880. Kristoforidi pa të shkruar tregimin e tij ironik, edhe ai pa ndonjë fabul si sot në qeverinë e Kosovës. E titulloi Gjau i Malçorëve. Ja, kështu shkroj. Shmuaj është tashi, korriku. Sa ditë ka muaj sot? Sot ka 30 ditë. Thuaj se doli edhe ky muaj. Është kohë e bukurë. Ka bërë më të mirë. A dalim nesër për gjah? Dalim më. Me të vërtet? Po, besa. Më bëçan. Vemi në dëmal të morit. Po, atje të vemet gjuhem, sepse atje ka mjaft e kërsira. Atje ka edhe bisha. Atje ka edhe derra, tegre, ujë që çakeja, rusha, dre, kapruaj, edhi, tegra. E dhel pra e lepuj. Po atje ka dhe thëllën zamali. Ndërmarrëshin erë qënd e të bijem në një tuftë të madhe, kemi për të vrarë shumë nga ato. Nesër pra të dalë më përgjah. Fort mirë. Kur të mblidhen gjahtarët në Prishtinë, atje do t'i të marrvesh marrëzia e gjahut.